فلان دليل هذه الأدلة في تحقيق الموضوع عز وجل صلوات وسلام على الرسول محمد عليه الصلاة والسلام باشر مشير عز وجل وعلى جميع فامي بنتي شوكة في سجارة بسيط لم يجد هذا الشيء باسم كلا إنها
انها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. قال الله عز وجل قل يمديكم دنيل بريد جنا شعر دنيل بريد مكة تورا قال اتنا شكلان آش قبلي من الله عز وجل اي خط وزد كثم رابا وزد مريم كذلك شمس تخيل اتفعنا مريم كذلك شمس تخيل اتفعنا تخيل اتفعنا مزدف بريد دوار لأني أعمل صالحا في مدرك كثم زب رابا تشتي كومبنزوي تسا كون ميرا تشتي كومبو وسائل كوناتين بوم بي مدية تفاديا بوم شخص بي مدية تبو تشتي تكون رابا زيادة كثم رابا كلا دوتي المرجيجة نيجاتية قول سخاب تيم رابا رابا سخاب تيم رابا إنها كلمة وقائلها الله دوبي تكوتينا e ti state a dire che c'è una sbomba di me dove ti accusi che può farsi proprio la vita che io ci caiete con quel te o se ti sembra proprio se come un po' pur mai mio ti sembra proprio se come fai una massa ti sembra proprio se come a Gilù allora da ti ne hai chiedi me tu non capi io che ti fiore ci fa la tua fuori che mi eri o sporai o sfiore di tutto o sfiore le nostre a dai a metà un consiglio un figlio Çaj që nuk i përgjigjesh muezzinit për namazin që pas kime qeni njëti. Çaj që s'mi nga gjurua pas në kime qeni njëti. Çaj që i dhërë pëgjohë të kam kime dhërë. Ama jetë të arfon për jetë fjarën për dutës, se e ki kuptu që në ka horën për karakter. E ki kuptu që të njëti vërë për karakter. Ta shpitutës për një për thimrapa, s'ha për thimrapa. Ose më ke punën në dërruar i gjëmatë. Ma arë kësi gjenje e në tine me i lukë, me i lukë zote, ku fi brapa se shumë që mazë përkore. Shumë në mazë e ku mjërë zote. Ku ku me shku, ku se brapa. Edhe me e thonë zote, jasë ka më fi brapa. Në këtë rast, për shkast i parë që pishma lëku, nuk prame vetë. Për gjëma që ki po, edhe për në bëgjim që si ki kryka që zote që gjëra. E dyta është, në tokën e mashirë, është moment i frikshëm. Allahu i rinjallu, Apo më mërë dhe diri gjallë njerëzit dhe kërjeta që në varre E gjithë dhe njerëz për të dhëtë dhëri për Allah Dojnë të dhëtë për të mashire dhe presin 50.000 njerë për në qipu Në këtë rast njerëzit e shohë një realitetin Dë gjojnë për skoma, dë gjojnë për ditma, dë gjojnë për gjojnë tur Hama ka me pove Kur kur së është të disa apo të shkarë në do Edhe pitutës një riu kërkon Më më këti mbrapa, fa Allah vësë gjelë, i këtëra me dhëma në haq, fa i dhe i shë, fisat në mësarë me dhine kefru, ja u i vele, ka të kurna fi vakte të minë hëdhe, me në kurna valini në lorë në rëzë. Dhe ku të afrodo kja mjeti, prej ti për të të Allah vësë gjelë, atër syt e atyre që e ka në këti shpinën imanit i besimin, do të zbukullohen nga frika armada, do të nërohen, njerë për njerë, Ne kemi qenë të pamëmenqëm ndaj kësaj dite ndaj obligime me Zotin dhe kemi ndarku vetën me gjunohet. Tasha, ta shkron men, sa në ben një ku ka që të të ta shkron men që si folja, ta shkron men që si ashtua, ta shkron men që si folja që po, vërën është. Edhe ty ka me thonë men nëse si të folja që mojë. Edhe ty ka me thonë men nëse si folja lafët, për në gjunohet, ma shkosh një një një, a ma të më shirit, Kime barë realitetin edhe kime thonë kuku për mu, kuku për mu, për në me kuku për mu, Allah e Allah. Për dhe shpia Allah tha, nga frika madhe, qka shumë, qka të gjumë, qka përjetojnë të njerëz, i hapa në sytë, kusë me qeni qmendu. A për një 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 dorë një një përbora, a për një kafsh e e gara rusha, nga tuta madhe qka për një një i hapë sytë, me baje vjetër se që shdojnë dhe dokumente, edhe vetë të të një vitëse. Një vulkan me dorë të kur me shpërthy, njerëzit hamenësohën telefonë, që një të telefonë. Mbesin shkonë për telefonë, televizorë, ju dritë dhe trupin televizorë, për me po lajë, me përjetu, Allah në rëndë. A dhe është moment i dytë që pishman lëmë kër nuk ka vlerë, pishman lëmë kër nuk përruat. Përshka këse të gjithë e shumë në realitetin edhe kuptuar se sa na jemë,
شيء كل شيء ومن ذلك الله عز وجل. إذا سمع الله بالرفع ويوم يعمد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا، لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا. أذيب يريد تشكى بوجهها أي تشكى ذيب مثل صوب جنوها كما في الغوب بإناث ما في توت سمالا تشكى شكى برابيتس كما في الغوب يمون برقيشتا تدور ذاتك بسي كلمة أقربوا نجد أقو براو شمان سترس بوجه بوجه بريا إذا جاء بريش كابوي في لاني كراش بوي سترس أي سيدشو تبو مصنع كورني شوك ميثون كوليغس شو يمدو وي A i Bog te da thojnë një hapet, edhe kishin e koqë. Po të ashtu e kishin e ka të prej. Pi qka? Pi stresit! Po paramanoni atë dit halafon e modë, zjarë një madë, nëzëci e modë, bërtita në loja, qojtë për të loja, tu të modë. Atë dit atë bohë thot një një ka mahalu vetëm edhe gjuna qare, që si ka ramë se e të zotit, si ka ramë me të dhullu falë, kë njerë ka me fëllu për të të zbatë një hungër gishë. Edhe një ka një ka një koqë, e durve të veta. Pse e mund të thonë? Pse e hu? Me dhinë dhe nërëtit, u është në dyshka të ndohë, nuk dhja që ka me vëpru. Parë nërë një gratë, në kuën e Jezusit, se s'kam poa që është i burë të heshëm, që s'i hanëm burë, i pashëm, i bukur, i këmëshëm, edhe për ka thonë druja në bretit, ju më më përzoni për diçka që amune e s'ku bujnë me posapër, se shumë është i bukur, problem është, e po edhe mos e bërgjës në pagjitin. Edhe ka dosh një testu grotë e tjera kërë ka thu që sa zorë është një rezistu parome, zorë është firë, po po dhe ka qu, me një grut bukër, me një grut bukër, edhe të një poha. Edhe kërë ka testu, ka thu Jusufi, ta shumë të shkëdo. Jusufi s'ka di qëma, nuk ka di qëka kurde. Kur ka dhe Jusufi, ato grotë nuk ka që bija që ka më shofi. Një një heshëm, i barë fëtyrë. Fëtyra i ka ndryshu, njëri pa gjënohe, njëri e debili, pigame dhe lau, kër e pon këtë njëri bukur, thënë, kjo është me jashë, ty betë kur që një njëri. Edhe haru këtë që e që në përrej, patate, shku në gjishtën, gjohë një frejtë, një bukuri i hapit i gratë i në një gjishtën. Po ka në nëtë të gjukimi, ku të shumë të njëri zjarë e përpora, ku të shumë të njëri ku të tjekë a që, qëri nuk Kënë nga të qështimi malë, s'ka me dit asë dhe që ka të ku ka mjavojnë, ka me të mu me i hongër t'i qëtë dojnë. Mësë mojë mëse mirë punën dhe dore gjëmanë, mirë o pishmonë këto momente, edhe me thoni kjo mjara, s'ka fajnë e mishma për kjo. S'ka fajnë e që nga shme, di që për kua da shumë fajnë, nuk përdojnë kjo. A dhe i këtë i përkojnë, edhe këtë i të rëdhe në momente të tonë. Ja më një Për shkak se e kumë dëgju e zonin ka të temë të kufirë në sërdi. E kumë dëgju e zinë të kufirë. E kumë dëgju që në mëzë është farës. E kumë tova. Por u bërë se bërë filoni dhe në farë, ty t'ka me në mëzë. Ty t'u shme punu, t'u shme gjallu, t'u shme shkollu, ty t'ka me në farë. Thot, të hongër e në kumë bërë këto, edhe e lesh në mëzë. Ku është ai që ka thonë ty t'u shme punu s'ka më farë? Gje e borë, ku është e që ka thonë dush në mësu, s'ka më falëti, ty t'ka me të falëmja, thujnë e një më e tash, s'ka më marë përrejtë që ka më bërë e më bërë. Andaj me një fjallë dhe njëzme, bërë dhe pashë, nërë dhe pashë, loqë zërës, ku t'jerë me urën e zëmë të s'ka më bërë, valë dojë se ty për të ndi muaj të në gjukime, a i ka me hipë t'yje, edhe të një atinë, se cilë e ka djetën e ka të rëgjëmonë, ku t'bua edhe mi e shpje i zezëve. Kërë të bërë luftë, asë të shumë i të dhe gjykimin qa që nërë kjo video që nërë që nërë. Sa që nërë që e kërë në lakin gjitve, kam e nërë dhe kam e atë. Qa e nërë që e ka din, edhe ka kërë në mund në mund në bërë, kam e të shpje në lakin dhe. Kërë kërë si mjerë mërë për të për shazurë. Mos më dështë ato pina që të mështë partit, nuk kam e të famë. Jo, sa të pina. Andaj, kur më zonë ashtë në një mundjesë, se pasha të mirë allarë, ka marë dita, ki mirë o pishmonë, ki me mirë, edhe vetëm, edhe ato ki me mirë, ka më më dhjë allarë. Ska të bimë, mirë o pishmonë. Andaj, kjo është pishmonë nuk u i rabës. Gjithë është do të këtë pishmonë nuk, ka të khasit e lëtine këtë e dhe mirë marë i lërë.
حتى إذا جاءت ساعة الغدا قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما زالوا. الله ضد أقوام تقوم. إذا سيقول تقوم براتاتش كان من الموهوب تقييم الناس. هذا هي تنسى سؤال. في مسلمان ماشي الروحي جوك في مسلمان. سيس قال هذا نقال بين الجموع يا مسلمان يدو بيدر. أجيب أبي الله أمانا. دبلتك نمير أبي. سأل قوزة يكون ديبا. ناچه قد مالوش ناچه قد مالوش ناچه قد مالوش ناچه قد مالوش ناچه قد مالوش. Edhe jam kur e shkarta ti na shoh, sa vjen se mirë kishe moto.
Jo kurashton një të mësuar me qysh Allahie, a ka me një qka po shumë, a ka me një kus që ku vjerë, a ka me një halë që ku vjerë, a ka me një kustan që ku vjerë, a ka me një hudim, a ka me që filon e në qiti kurës, a ka me që ku në rullë dhe shvetin, ku mluj ka bo, ku mluj piqoz ka bo, të morë, ta shumë i përsejë. Kurashton është njeri, më shka rëmë të shka zotë, e së tarë kërë Allah, zotë së harë. Edhe ku fillojë me që në qenja po që e ku bo, e që e lime që në po. يا وليتنا ما لهذا الكتاب يا نسيم مشكورين في الجنة شاكو كمان في ليبو تشلو فاس باسكالون لا يقاتل الصغيرة ولا الكبيرة إلا صباح سباسكالون كل جون دوبا بيدن أسكوت مالا أسكوت بوبل ووجدوا ما عملوا حاضرا إذا بدو يا با أشتكوا في كل يوم بدو يا با أكيد بيشكل دوتش كومونغون فتوزوت سباسكالون سنة طبش edhe ato që është marrë, po u lartë, pas ka shkru! Vala e edhe në marrë nuk e akadën. E Zotë i thotë, mure nuk i boj për adresi, kukuj! Allah një mërë. Andaj njëzit të rase shka fillim e nuk pishmon, elbete! Po Zotë falja përë. Ska Zotë, pëse Zotë pishmon nuk po zbonë të bi? Pëse më arës i nuk pishmon? Pëse më arës i pëndu? So mure, po a që të kërë shkru në jo dhe ka kime shkru në gjellë smoj? Andaj mos të bim punën me nuk pishmon. Ato momente që pishma lëbu nuk më të vijë. O Zotë jo ne kemi gjërëme, o Zotë nëse tisë në falët ne kemi me mu, edhe kemi me bankëtu në gjëllë në gjërët. O Zotë mund të puna të mire në shumë vogla, ka që gjërëme të tonë, ata i ka përëme për shimë të tonde, ka përëme për rahmetë të tonë, nga se sëtë që të nërë dhe nërë dhe tonë e ndoja, në shkërësoj dhe nuk të shumë pas pak që rahmetë në qërë dhe shumë amonë. Andaj gjërëme edhe falët gjërëme, edhe posë të akurit, me gjënohë dhe të mjëta tonë, asë këtë borë, asë borë të gjëtë. Amin, amin, velhamdulillahi,